vlerate poluri të gruas, pranë strukturës të familjes tonë politike, pra bashkimit demokratik për integrim, kanë qenë dhe janë njëra në arsyet e sukseseve të një pasnjëshme në ciklet e shumë të zgjedhore. BDI, në krye me zotin Ali Ahmeti, kanë ditur dhe dinë të shmojnë figurën e gruas dhe këtë e kemi dëshmuar në vazhdimësi duke i pozicionuar në nivellet më të larta të organizimit të brendshëm partijak dhe përfaqësimit në nivellet e ndryshme të pushtetit. Roli i gruas në BDI do të vazhdoj të fuqizohet edhe më tej me kapacitete të reja, që janë të gatshme për të kontribuar në politikat dhe objektivat të BDI-së. Ne inkurajojmë gruan shqiptare të aktivizohet në politikë bërje, sepse besojmë në kapacitetet dhe aftësit intelektuale për të ndihmuar dhe lehtësuar rrugën drejt qëllimeve të përbashkët. Të nderuara zonja, të nderuara zonjusha. Gjatë ditëve që lam pas, kryetari Ahmeti ka patur disa takime në Tetovë, me moton bashkë për Evropë. Dhe pjesë shumë e rëndësishme e këtij procesi jeni edhe ju të nderuara. Apeli drejt tek ju është t'i forcojmë dhe konsolidojmë radhat tona. T'i përvishemi punës pasi na pret rrugë gjatë dhe e mundimshme, por historike dhe vendimtare për fatin e shtetit dhe gjeneratave të reja. E vlerësuar si qenia më aktive e njerëzimit, gruaja, sidomos viteve të fundit, ka dëshmuar sështë e zonja për të drejtuar e udhëhequr proces. Prania e gruas në politikë, para së gjithash do të krijonte një ambient më paqësor dhe të unifikuar, sepse jo më kotë duhet. Aty ku burrat bëjnë luftë, gratë vendosin paqe. Tani më ka mbritur koha që kur gratë, duke dëshmuar vlerat më të përkryera, energjinë dhe kreativitetin, ta përdorin për më të mirën e tyre dhe të gjithë shoqërisë. Imponimi i rolit dytësor të gruas edhe në shoqërinë e re demokratike është i papranueshëm. Të ndodhur para një momentumi shumë të rëndësishëm politik, atij të rreshtimit në anën e tretë të historisë, marrë të drejtën dhe njëkohësisht e kam për obligim moral që juve kryetar të përcjell porosim nga gjitha gratë dhe të them se ne do t'jemi pjesë e frontit për bashkimin evropian të iniciuar dhe të udhëhequr nga ju kryetar, njëkohësisht të them që në strukturat tona, për cilat BDI ka investuar me vite, kemi shumë gra e vajza që kanë kapacitetin, profesionalizmin, përkushtimin e devotshmërin për të dhënë kontributin e pakontestueshëm në rrugëtimin e eurointegrimeve. Kemi shumë femra të përgatitura nga të gjitha gjeneratët, e sidomos vajzat të reja, me sy që shkëlqejnë me adrenalinën e kohës dhe sfidës për të përmbyllë suksesin. Në përfaqësimi i grave përbën një deficit serios demokratik i cili minon legitimitetin e idealit demokratik bashkohor, sepse demokracia në kontekst të barazisë gjinore dhe promovimi i grave në pozita vendimmarrëse janë fusha të rëndësishme të veprimit në një shtet e në rastin ton kanë qenë edhe një ideal madhor kombëtar. Në politikë bërje, por edhe në të gjitha sferat tjera, ne duhet të ruajmë e të kultivojmë edhe dimensionin sasior, pra kuotat e përfaqësimit të grave dhe vajzave, por po ashtu të kujdesemi shumë më tepër për dimensionin cilësor, sigurimin e arsimimit dhe edukimit të vajzave dhe grave që nga shkollimi fillor e deri tek ai universitar. Politika dhe vizioni i kryetarit ton pa diskutim që vun themelet e këtyre vlerave dhe idealeve. Të siguruarit që sa më shumë vajza të marrin një arsim dhe edukim cilësor, është jetik për të dhënë atyre mundësi dhe liri më të madhe në jetën e tyre, por edhe mundësi që në të ardhmen të përfshihen në politikë, sepse kjo gjë rezulton në përfitime të prekshme për demokracinë, duke përfshirë përgjigje më të mëdha ndaj nevojave të qytetarëve, rritje të bashkëpunimit ndërmjet partive politike dhe linjave etnike, që është shumë e rëndësishme në vendin tonë, dhe një të ardhme më të qëndrueshme. Jo rastësisht, jam bërë elaborat.
nga studius, filozof, sa, si që Vlodhodiqi, Grashanini, dhe orientojnë bandat çetnike. Mos i vrisni ma vetëm, sepse faji më i madh është që ne e bëjmë. Por të vritet në ana shqiptare, sepse ajo është e keqja që ne jemi të pasuksesshëm, të okupojmë e të pushtojmë. Më thot, me elaborate të përpunuara, se si të zhduket, se si të pritet në ana shqiptare. Prandaj, lufta është bërë bashkë. Por ne kemi përjetuar pushtime, jo vetëm si popull, po kemi provuar pushtime të dyfishta, të gjitha të regjime të huaja që kanë qanë. Se cili me elaborate, me studime, se si në errësirë të mbetet gruaja shqiptare. Dikush mos e shkollon, sepse po del imami, lere në skateja. Të tjerë, vrisnje, sepse është fajtor, që ne nuk jemi suksesshëm për të realizu projekte tona pushtuse. Më thot që komin ka provuar mbi shpatulla e mbi supe pushtime se si ne të zhdukemi fare. Por është rezistenca, është organizimi edhe krah për krah. Bura e gra. Dhe këtu nuk bëj asë filozofia, asë demagogji, por e kam provuar në gjatë gjithë dhe veprimtarisime. Bile, bashkëluftarët e mi, s'duhet më marrin për të madhe, kur them që nëna tona kanë bërë do punë macë të buxhirshme se sa burrat. Ato punë që si bonin burrat, i bonin nëna. Kështu që ne kemi për obligim, për detyrim, që punojmë, luftojmë për nëna, motra, për një grua me dinitet dhe e barabart, e pa diskriminuar, e pa mohuar, e pa nënçmuar, por, si ka hije, jetoj në shoqërinë.